Efal Allahu Zinan. Zinaja, të nderuar vëllezër dhe motra, është prej mëkateve të mëdha. Është prej mëkateve të shëmtuara. Është prej mëkateve shkatruese. Shumë shoqëri janë shkatruar dhe janë zhdukur shkaku i përhapjes së zinas. Allah subhanahu wa ta'ala, kur flet për zinan, na thot që edhe mos të jathrohemi, për dalim nga mëkatet tjera, që na thot mos i bëni. Pra aq mëkat i madh dhe i shëmtuar që është, na ka thën edhe mos të jathrohemi. Është mëkat i madh, mirë po mëshira e Allahu subhanahu wa ta'ala është edhe më e madhe. Nëse besimtari pendohet sinqerisht nga ky mëkat dhe nga mëkatet tjera, i plotson kushtet e pendimit të sinqert, Allahu subhanahu wa ta'ala ja falati. Bilem edhe mëkatet ja shëndron në sevape. Allahu mëshirën e ka shumë të madhe. Allahu na mëshiroft të gjithëve.